Demokratike Europiane me shpirt social-demokrat dhe pastaj sërish pothuajse i njëjti mision për të ngritur Shqipërinë nga gërmadhat e 97-ës në një shtet normal dhe qytetar. Ishte dhe mbeti një politikan i një qytetarie dhe intelekti thuajse të pakonkurrueshëm, që përballoi me një shpirt fisnik politikën e egër të burgosjes të Sali Berishës. Fatos Nano ishte një patriot i madh, ishte ai që jo vetëm ringriti shtetin e rënë në 97-ën, por i dha shpirt çlirimtar edhe armë UÇK-së. Edhe takimi i përfolur me Millosheviçin duhet përcaktuar si një paradhomë e Rambujesë, ishte shembull i kurajos shtetërore dhe i diplomacisë po ashtu kurajoze, dhe ishte një takim në një valë të padiskutueshme me partnerët tanë gjeostrategjikë. Thashë dhe njëherë, ishte paradhoma e Rambujesë. Faleminderit. Faleminderit.